Tash, këto, këtë blondi shke ka pas. Në qëtë vetë, ka kënë, të libra. Kur se shonë qënë qëtë. Këtë në shkollë e mojnë. Jo, ati të nësi në Kosovë. Prej libra me vetë e me krej. Që të ashtë të shonë këto. Nësë që fitur një shmerë shtë zi shka pas. Glajde. Okay. A këtu e paska Blon me meti Shumë tu Nëtë se paska matematik Pa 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 I deskam, i deskam Shre Që përshkoj pak si shpejt shtu se Koshëm Shtia po dhe që kaluën një Së po nëse në një tësën Shtu që po këmi po Shë ka bo Shë këtë blondi Matë shumë të Këtë shumë pa përshua I can use another line and What's that? Using your words to solve multiple Occasion Ok, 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 ok Ok, që të e pasë kanë